Ky është horoskopi për sot këtu në Gota News. Dashi, gjatë kësaj dite do të ketë rikuperim të ndjeshëm dhe një horoskop shumë të përmirësuar në raport me ditët e fundit të cilat kanë qenë teje të rënda. Megjithëse keni pasur një problem në sferën sentimentale dhe tashmë do të vijë rikuperimi. Megjithatë, ky është një muaj gjatë të cilit do të ketë tensione në sferën sentimentale, si për ata që janë çift dhe për ata që janë vetëm. Demi, yje do të kenë ndikim të favorshëm gjatë kësaj të diele në shenjën tuaj, megjithatë do të ndiheni disi të lodhur. Ndaj mundohuni që të gjeni më shumë kohë për të pushuar. Kjo këshill vlen edhe për sferën sentimentale, sidomos për ata që janë në kërkim të konfirmimeve. Mundohuni që të mos insistoni, pasi situata do të përmirësohet vetëm në fundjavë. Binjakët, kjo ditë do të jetë neutrale, ndërkohë që situata do të përmirësohet vetëm gjatë të hënës. Këshillohet që të bëni një organizim të mirë të ditëve tuaja, të cilat do të jenë të mbushura me ulje ngritje. Nga ana tjetër, duhet të tregoni të kujdesshëm ndaj gjithë atyre që duan t'ju sulmojnë, por pavarësisht të gjithave do të arrini që të mbroheni dhe të merrni rezultate të mira edhe në dashuri. Gaforia, jeni shumë të lidhur me të kaluarën dhe kjo gjë ju lejon që të ecni lirshëm përpara. Gjatë këtyre ditëve duhet të arrini që të jetoni lirshëm dashurinë dhe të afroheni më shumë me një njerëz që ju ka për zemër. Fundjava është mjaft e favorshme sa i takon ndjenjave, ndërsa në punë do të përjetoni momente ankthi. Luani, kjo e diel do të sjellë një sër avantazhesh, sidomos në sferën profesionale, në saj të ndikimit të favorshëm të hënës, marsit dhe mërkurit. Natyrisht, kjo nuk do të thotë që të shkelni me kënd dikë, për shkak të pakënaqësive që mund të keni. Kjo është dita e duhur për të dalë dhe për të takuar me njerëz të rinj. Virgjëresha, mbani parasysh se pavarësisht se gjatë qershorit mund të keni kaluar momente të vështira, periudha në vijim do të jetë shumë pozitive, kështu që mundohuni që të ruani raporte të mira me njerëzit që ju rrethojnë. Yjet favorizojnë sferën sentimentale. Peshorja, nuk do të ndiheni shumë rehat me disa njerëz, sidomos në punë. Kjo për shkak se janë njerëz ambicioz, të cilët janë gati të bëjnë gjithçka për të rënë në sy. Ndaj largohuni nga një ambient i tillë. Megjithatë, kjo ditë do të jetë disi më e mirë nga ato që keni lënë pas. Ndërkohë, në dashuri parashikohen probleme. Akrepi, ju pret një ditë në ritmin e duhur, gjatë së cilës nuk do të keni dëshirë për të bërë asgjë. Ndoshta do të ndiheni shumë të lodhur dhe do të keni nevojën për të relaksuar pas ditëve gjatë të cilave ju ka munguar energjia, por kjo gjë nuk do të jetë e mundur momentalisht. Në dashuri duhet të keni kujdes. Shigjetari, ndonjëherë është mirë të prekësh fundin, pasi kështu mund të bëhet më e lehtë për të ringritur. Për shumë prej jush, muajt e parë të vitit kanë qenë shumë të rëndë, por tashmë situata do të vijë duke u përmirësuar. Kjo gjë vlen si për ata që duan të jetojnë një histori dashurie, por edhe për ata që duan të përjetojnë miqësi të reja. Përgatituni për zhvillime interesante. Britsjapi, fatmirësisht yjet nuk do të kenë ndikim negativ dhe të tensionuar, duke bërë që të ndiheni më të qetë. Megjithatë, duhet të tregojeni të kujdesshëm sa i takon parave, pasi mund të ketë shpenzime të mëdha. Mundohuni që të shpenzoni sa më pak të jetë mundur. Në dashuri ka diçka që nuk shkon siç duhet, ndaj bëni kujdes që të mos e shtoni ndjesinë e sikletit. Ujori, gjatë kësaj dite do të ndjeni se gjërat nuk do të ecin siç duhet, pasi tensioni do të ndihet kudo, e sidomos në raport me të tjerët. Bëni kujdes që të mos thoni gjëra që nuk i keni menduar mirë, pasi mund të bëheni edhe pishman. Megjithëse do të keni dëshirë që të rini me veten tuaj, edhe sepse mendoni se keni të bëni me një person të pandrejshëm. Shpërqendrimet duhen evituar në maksimum. Peshqit, kjo e diel do të jetë mjaft interesante veçanërisht sa i takon sferës sentimentale. Nëse rishfaqet një person i së kaluarës për të trazuar jetën tuaj, nuk mjafton që të thoni mjaft, vetëm me një fjalë, por të jeni të bindur për atë që do të thoni. Nëse veproni vetëm në nivel verbal, kjo ndodh pasi brenda vetes nuk jeni të bindur se e keni mbyllur vërtet një histori dashurie dhe mund të ndiheni dyfish keq. Për më shumë video të tjera, mos harroni të na bëni like dhe subscribe në GotaNews Albania.